Okej. Momentet e arta. Te pjesa e parë, kom zgjedhë me folë për familjen, pa dyshim që si për së cilin person, edhe për mu familja është shumë e shajtë. Tek fotografia e parë, është ndoshta pak e çuditshme, po kjo është një fotografi pas përfundimit të luftës bashkë me mamin tim. Ti je ajo e vogla. Po. Okej. Edhe më i më thonë që 27 vjet i kom krejt 3 fotografi me mamin tim. Të realizume, kjo është njëna prej tyne. Edhe një fotografi kur kom qenë më e vogël edhe një tash pasi jam rrit. Mami jam nuk parapelqen me realizu fotografi. Unë si tip shpesh herë jam që ndoshta i një disa persona me 10-15 vjet edhe nuk është që mbaj shumë fotografi me ta. E nuk e di pse ndoshta është jo i kohën shumë me ta, momentet e shumë ta me ta. Po përveç babi tem që pa dyshim është heroj jam edhe heroj kishtetarve të Kosovës, mami jam është heroj jam. Për arsye që pas përfundimit të luftës, ku edhe është vra babi jem gjatë luftës në Kosovë, mami jem ka qenë edhe nan edhe bab për neve realisht, një mosh shumë të re që ka qenë. Babi jem ka qenë fëmija i vetëm familje, nuk ka pas as motër, as vla, kështu që ne jemi rritë tri motra, një vla, mami edhe gjyshja, cila ka ndru jetë para 2 vjetëve. Mami është kujdes shumë për neve, është mundu me na eduku në formën më të mirë të mundshme. Mirë po, shpesh herë, une nuk jam dështaja vajza që mami jam ka dashtën e me qenë. Po e thonë të vetë më rësye që mami jam nuk e ka dashtë që une me qenë dështaja gazetare, me pas në dështaja probleme. Mami jam ka pas andër që une me qenë police, gjo që dhone e kom andër sot me qenë police, është andër e ma e madhe që une me vesh uniformën e policisk, edhe me shërbi vendit tam. Une nuk më arrit me bandi risajt. Andra mami tem ka qenë që ndoshta unë me pas një profesion tjetër me qenë mjeke, unë ka pa mësuse, kështu që unë e kumë dërprej fakultetit e mjekësisë edhe kumë fillu me punu. Kur kumë fillu në gazetarin e kumë dash tepër, kështu që kumë fillu me punu edhe paj ditë mami jam, dhe i momenti kur më ka pa edhe tash kumë arrit me binë mamin tem që andrat e tua për mu janë shumë të vlefshme, që ti i ke mendu për mu, por realisht kjo e diçka që unë e du, edhe që unë e përdu me luftu, me ndjek andrat e mija, pa i lëndu andrat tua. Kështu që realisht, unë e kam u po policën e të armën, ashtu me ndoj dhe shpresoj, edhe besoj që një ditë edhe mami kam e mpa në uniformë. Tash, me mami nuk e është që une, arsye pse e kom zgjedhur që une e du me krejt shpirtin tam, është gjithë shka që une kom. Nuk është që na kena një afërci, zamër, loqë, shpirt që është di me pas, pasi që mami e ka luajtur atë rolin e paprekshme, pak ka ditë me qenë ndoshta ashpër në raport me neve, në mënyrë që na mos me deviju, edhe sot jam shumë falenderuese, që ndoshta nuk më kalon me dojnë lagje, me lu me fmi, që me bona i problem, jam shumë falenderuse, gjithë shka që ndoshta mami jam me ndonë që jo, nësot i këgoj falje për gjithë shka që ndoshta nuk më arrit me bon që është ajo ka dasht, po një kusisht i të regoj që pavarësis gjithë shkajt, është personi ma i vlefshëm që une kom njët, edhe që ndoshta une nuk ja përmendi, po une di sa shumë ajo ka bon në raport me neve, edhe sa e vlefshme është për neve. Një fotografi tjetër? Tek fotografia dytë është vlau jam. Oke. Vlau është shpirti tam, si se cili që i kemi motra ndoshta, une jam i lidhë shumë e vlau tam, është shoku jam ma ingusht, është motër vlau gjithë shka e mundshme, me vlau në tam, une muj me diskutu gjithë shka, edhe ka qenë për kraja jam e ma e madhe. Une realisht e cika ma e që kom shumë shëshni, por shëshni që une kom pasu me vite, i pari person që i kanë juftu, ka qenë vlau jam, ku gjithmonë kom darë qaj me ditë me kanë une ri, me kanë une dalë, edhe sot dështë ta ma i shëshnu shumë kjo me ta se onë. Po thjesht, vlau jam është aj personi që mu mjevë vullnat gjitha detë. Mjevë vullnat me punu, mjevë vullnat me arritë gjithë shka njetë, është një për i persona ma të menë që une e një ju, pëse është vlau jam, një për i studenta ma dalumë, e që realisht kom shumë qefë që njësë këta me ponë profesionin e vetë të punu, e ju me një profesion që shponojnë shumë i të atrive, sajtë. Fotografinë e tre që une kom zgjetë të kë familja, edhe pëse është familja jam, ka qenë familja jam, është bilbili muzikës shqiptare, një gjmije Pagarusha, ku ne jemi njoftë familjarisht, une kom jetu 2 vite me të, edhe ka qenë si gjyshe për mu, një gjmija më ka konsideru si me më pas mes,
njerëzit që na njohin e din atë afërsinë e dashninë e madhe që kemi pas ndaj njëra tjetrës. Unë asnjëherë nuk kum fol publikisht sa i përket nanit, se gjithmonë ka pas qef Nejmia që më thiet nanush. Edhe unë gjithmonë e kum thiet nani, nanush. Kështu që ajo ka ditë më mbështet, ka ditë më përkra, ka ditë më mjap shumë motiv, ka ditë ndoshta me qajt hallet me mua, po edhe unë me të, nuk është pak me jetu me një person 2 vjet. Dhe ju mundu me i qëndru afer, pasi që e kum dit ashtu afer si si përsan. Nejmia Pagarusha ka qenë një prej personave ma korrekt njët që unë e kum taku u, Resul, po të thëm, një prej personave ma strek njët. E dit që është një veçanti për zonje Nejmia që nuk ka ndodh njët saj asë një her me prit i kusht pak të një minut. Ajo ka qenë shumë korrekte. Gjithmon i ka prit tjertë, e ka pas një jetë shumë tregullt, ejo ka di që ka përdojnë gjatë ditës, e ka di që ka ka me banë gjithdo gjatë tjetër. Tek zonja Nejmia më gjelë marak dy gjana, se me të vërtit e kom dorështë si pjesë familjes, tam pasi që edhe ka qenë familje, ja. E para që nuk kom arrit me pa për herë të fundit, ftyre nësoj, me taku për herë të fundit, edhe gjithka tjetër që mu me të mbenje, sot e asoj dite, është që unë i kom premtu një gjanë dhe nuk kom arrit me realizu. Zonja Nejmia, ku do që ka utu, njerëzit i kanë dhuru fotografi, letrat ndryshme, edhe dëshira asaj ka qenë që një dit me i shiku gjitha ato letra, fotografi, edhe mu këthy paka shumë kujtime, sa që i ka pas të vendosnë me një sirtar, ku i kom thonë që po të premtoj që një dit zbash ku kena mi kontrolu gjitha. Sepse vetë nuk ka qenë emocionalisht mirë që mundet me i përbalu qatë emocion dhe qatë rikëthim ku ajo thehet. Më pas, zonja Nejmia veç ju përkëcu gjendja, edhe fatkeqësisht nuk kemi arrit me i regullu zbashku edhe me i pa njëherë gjitha me këthyat nostalgjini asaj kohë, edhe kjo mbetet një prej premtimeve që unë e kumë dha dhe nuk kumë arrit me e mbajt, e sot e asaj ditë unë e nuk i japë premtim askujt, po mononan maksimum me ba që atë sen edhe luftoj për që unë e du me arrit, po Nejmia Pagarusha ka me mbetë që të mund familja jame. Falimderit shumë. Për arsye kohet, do të lutja që fotografi tjera ti komentojmë pak më shpejt. Të kujtimet e arta tjetër kom zgjedh edhe aktivitetet humanitare që i kemi realizu, se pare kom zgjedh një prej aktivitetet ka qenë zbashku me Let's Do It Kosova, ta prastojnë Kosovën, ku une edhe jam pjesë e grupit të vullnetarve aty, ku vetëm në pandemi, po flasë në pandemi, kemi arrit me ndihmu shumë familje, me i sistemu shumë familje, po gjithashtu e mi ndihmu shumë pulizve, mjekve me maska, me dorza, me ushqime, gjithë ka tjetër ka qenë një punë shumë e sikleqme, ka qenë një rezik shumë i madhë që ne e kush këthy në shpjo është dosh me mendu që po rezikujmë këtë familje, po që realisht ja kemi dalë shumë mirë edhe shumë barë. Kemi qenë mbi 170 vullnetarë, një grupë kjo që është bon nga Let's Do It Kosova. Zbashku me neve në grupë ka qenë edhe tek fotografia 2 që është Labje, i cili ka ndru jetë që një vit e gjysë. Labje ka qenë një aktivist i joni, ka qenë një shok i joni shumë i mirë, edhe pa dyshim që ka qenë një shpirt human, edhe një prej njerëzve ma përfak që ka mujtë me egzistu si do mos në rrethin tonë. Labi ka ndru jetë dhe realisht jo vetëm u po se cilit në shëshni tonë edhe se cilit në grupë tonë të Lëzduj Kosoa na mungon të i mase, edhe asë një aktivitet mujtë me thonë që nuk është një njëjtë si pa ta. Ato në kemi pas për gjithë shka, edhe është një për i kujtimev që kome takimi me ta dhe njoja me ta, kome mbet gjithmon një për i gjana ma të vukra që ka ndonë një të ndem. Mandena të fotografia të rritë është une përveç që kom qenë vullnetare një kod gjatë në shoqatën të gastronomët e Kosovës, unë kom punu, kom qenë edhe asistente, sekretare, mi po tashme jam vetë prap vullnetare, e një vullnetarisht në dimaj që ka du që ka nevoj, dhe realizojmë zbashku shumë takime, takimet ndryshme, një prej ty në është fotografia ku ne kemi shku, jemi njësë dhe kemi shku me indihmuën njerëzë në tërmetin në Shqipëri që ka ndodhë, një prej kujtimeve edhe një punë shumë të madhe që kanë ditë me bon gastronom, edhe që vazhdoj me bon punë humanitare sa dhe asaj dite, ku do që ka nevoj pa kusy asa. Falimderit. Mirë. Tek kujtimet o arta, unë e kom zgjedh me folë paka shumë për profesion.